shkruan Mehmet Prishtina. Përparësia që i jepet Bashkimit Evropian në raport me bisedimet Kosovë-Serbi nga ana e diplomacisë ruse detekton saktësisht dëshirën e kahmotshme të Moskës që të vazhdojë qasja letargjike e Brukselit kundrejt problemeve të ndjeshme në rajon, ndërkohë që Amerika ka qenë më këmbgulse në zgjidhjen përfundimtare të problemit në mes të Kosovës dhe Serbisë, sepse siç e tha edhe Janush Bugajski në një intervistë për mediat kosovare, Washingtoni është i frustruar me progresin e ngadalë të Brukselit në rifillimin e bisedimeve, si dhe në dështimin e tyre për të shtyrë të dy palët drejt një zgjidhje. Bruxelli po friksohet se SBA-t mund të bindin të dy palët të nënshkruajnë një marrëveshje e cila do ta destabilizojë regionin me shkëmbime territoresh dhe ndryshime të kufive. Sa i përket qëndrimeve europiane ndaj këtij problemi, këtu duhet veçuar artikulimi i Berlinit zyrtar, i shprehur përmes shefit të diplomacisë gjermane Heiko Maas, sipas të cilit vendet e Ballkanit Perëndimor duan të gjithë një perspektivë europiane, sidomos kjo zgjidhje duhet të vlejë në tejkalimin e konfliktit në mes të Kosovës dhe Serbisë, dhe të gjitha zgjidhjet sipas tij të dakordsojnë me Bashkimin Evropian. Angazhimi amerikan për një zgjidhje sa më të shpejtë të problemit midis Kosovës dhe Serbisë ka aktivizuar edhe disa mekanizma të Bashkimit Evropian, por edhe të shteteve me ndikim, siç është Franca, përveç BE-s përmes emisarit të saj Miroslav Lajçak, edhe presidenti francez Emmanuel Macron më 17 korrik ka planifikuar të organizojë një samit në Paris. Mbajtja e një takimi të tillë si angazhim gjermano-francez kishte dështuar të mbahej më një korrik të vitit të kaluar për shkak të taksës 100% ndaj mallrave me origjinë nga Serbia. Kjo e fundit refuzonte të kthehej në tryezën e negociatave duke pasur taksën në fuqi, si kundër duhet me gjithë kërkesën e Francës dhe Gjermanisë, ish kryeministri Haradina i pati refuzuar ta hiqte taksën. Ndërkaq, shefen e BE-s për politikë të jashtme Federica Mogherini e kishte akuzuar se bashkë me Ramën, Thaçin e Vučićin janë angazhuar për ndarjen e Kosovës. Para takimit në Washington, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka thënë se për çështjen e Kosovës serbët janë të kryqëzuar në mes të dëshirës dhe realitetit. Sipas Vučićit, ekziston diçka të cilën do ta kishim dëshiruar dhe diçka që është realitet. Do të luftoj fuqishëm për Kosovën dhe me tohin, shumë më tepër se ata që kanë pasur fjalë heroike por vepra të zbrazta, ka thënë Vučić në një emision televiziv. Por ky takim i paralajmëruar nuk do të kishte kurfar kuptimin nëse nuk përmendet arkitekti i tij, i dërguari amerikan Richard Grenell, i cili në një intervistë për mediat kosovare tha se në Washington do të flitet vetëm për ekonomi, kurse në këtë fazë, që ai e quan faza e parë, duhet të arrihet normalizimi i raporteve ekonomike në mes të Kosovës dhe Serbisë. Ai për një gjë të tillë thotë se i ka informuar edhe francezët dhe gjermanët. Pastaj faza tjetër, ajo politike sipas Grenellit duhet të udhëhiqet prej europianëve. Ka shumë zhurmë atje. Njerëzit që nuk dinë, por që pretendojnë që dinë, po e hutojnë publikun, ka thënë Grenell, lidhur me pretendimet se në shtëpi të bardhë do të diskutohet për tema të rënda politike. Ai ka porositur njerëzit në Kosovë, në Serbi dhe në Europë që t'i dëgjojnë vetëm ata që janë kompetent për këtë temë, jo spekuluesit. Nuk e di sa herë duhet ta them, edhe pse kam qenë njerëz zakonisht i qartë që ne, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, jemi të bindur që konflikti 20 vjeçar në mes të Kosovës dhe Serbisë mund të zgjidhet vetëm përmes normalizimit ekonomik, ka thënë Grenell. Sipas përfaqësuesit të lartë amerikan, kjo do të duhet të ishte faza e parë e në mes të Kosovës dhe Serbisë. Ai ka thënë që në fazën tjetër, në hapin e dytë, evropianët do ta udhëheqin procesin. Mirë po kjo gjë sipas tij duhet të ndodhë vetëm kur të fillojnë të vinë efektet e para të ekonomisë. Grenell ka insistuar që të fillojnë të liberalizojnë vizat për Kosovën, sepse sipas tij, pa liberalizim të vizave nuk mund të ketë zhvillim ekonomik. Kosova do të vazhdojë të jetë drejtuar me sy nga Brukseli, kurse me zemër nga Amerika, sepse kjo e fundit historikisht është treguar më e gatshme në zgjidhjen e problemeve territoriale etnike të shqiptarëve. Kosova edhe në takimin që do të mbahet në Washington shkon me ndjen se sensi amerikan për të mirë kuptuar aspiratat e shqiptarëve për liri e pavarësi nuk do të pësojë ndonjë ndryshim, edhe përkundër zërave që thonë se prioritetet amerikane në Ballkan nuk janë më si para dy dekadave, dhe në këtë kontekst shihet edhe gjoja largimi i vëmendjes nga Kosova. Shqiptarët janë populli më pro-amerikan në Europë dhe këtë e kanë dëshmuar jo vetëm deklarativisht, por edhe me qëndrime të qarta, duke refuzuar çfarëdo lloj presioni serbo-rus për ndikime të natyrave të ndryshme. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.